pikë të përbashkët me kundërshtarët. A po, vërtet? Se po mbjellin edhe ata pemë? Jo, për sa i përket aspektit të publikimit të postrave në kryeqytetet në qytete të tjera. Nuk di nëse keni një koment pak nga posta që është publikuar gjatë ditës së djeshme nga kandidati i koalicionit Bashkëfitimi Ilir Këlliçi në kryeqytet me 2 kishtat lart? Nuk kam asnjë koment sepse është humbje kohe dhe është vërtet edhe një lloj ofendimi për votuesit që të merren konsideratë dhe të analizohen dhe të trajtohen individ, të cilët përtej të gjithave, përtej dëftesave të shkollës që ju mungojnë, përtej gishtave të mesit që i ngatrojnë me nuk e di se çfarë dhe nuk e di se me cili mision. Këto janë gjëra që mua më bëjnë shumë përshtypje për faktin se këta njerëz kanë një problem shumë më të madh. Shumë më të madh. Këta njerëz janë vënë në dispozicion si parfum për qofë. Janë vënë në dispozicion si maska për zorrën qofë. Janë vënë në dispozicion si kukulla për zorrën qofë. Dhe jo për një zorrë qofë që thjesht përfaqëson një alternativë të kalbur, por një zorë qore që thash është një apendicit në trupin e Shqipërisë që i shkakton trupit të Shqipërisë shqetësimet herë pasershme dhe mbi të gjitha që e ka bërë Shqipërinë shqetësim për shkak të tyre edhe të partnerëve dhe të aliatëve tanë më të mëdhenj strategjik. Kjo është gjë e mërë. Domethënë mund mos kesh dëftesën, punën e madhe shumë mund ta ngresh dhe gishtin e mesit në një moment dhe mund të gjykosh që kjo është gjëja e duhur për të treguar nuk e di se çfarë, mirë, keq. Okej, këto janë gjëra që si thosh i kalojnë, por i japësh fytyrë surrëtorëve të shkuarës që janë në sheshin e betejës për të marrë peng të ardhmen e vendit për hallet e tyre personale. Kjo është e pajustifikueshme, kjo është e papranueshme dhe kjo është e pavotueshme. Zoti Rama, në Durrës ju thashë do kemi një akademi sportive për të rit. A lidhet kjo mundësi me ditës së sotme në Britani dhe është një skuadër britanike angleze? Do ta them në momentin kur do të firmosim, sepse akoma nuk e besoj dot që do ta firmosim këtë marrëveshje. Londinëze, Chelsea. Nuk do ta dhe nëse doni të bëni kështu të bëni hamendje, keni deri në orën deri sot në mbrëmje. Mundsinë që të hyni në garë, të ta bëni domethënë atë hamendjen tuaj, do bëjmë një short pastaj edhe 11 bluza të lojtarëve të preferuar të asaj skuadre, kush do fitoj nga shorti, do t'i marri të firmosura me dedikim, me emër nga filani apo nga filani. Kështu që është një nga skuadrat më të madhe të botës, kjo më të supo.